Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse i gjeni në shtëpik të insekt, mos bëni gabim të avrisni, ja arsyet pse. Gjithkush mund të alarmohë ndërsta shë një insekt shumë këmësht në shtëpi. Zakonisht kjo do insektit ka 15 këmë dhe mund të lëviz 1.3 metra në sekundë për këta ashtu e ta ka në shtëpi është shumë e vështirë, po ashtu si kusë të shdo në botë edhe një shumë këmbësh e ka një qëdhim. Shumë këmbësh atë e shtupis janë të njohur për vrasin e insekteve të tjera të dëmshme në të, ata vrasin mizat dhe buborecat. Kështu ato dhe ju vinë ndihme në shduke në insekteve dhe pa të pa dëshiruara në shtëpi, por gjithashtu mund të kryoj në rrite dhe mund të mbartin së mundjet të cilat mund t'i largojnë ato nga shtupia juaj. Para herën tjetër që i shikoni këto shumë këmësha, mos i largoni. Shumë këmësha i shtëpis. Öshtë një nga herojnë të më të keq kuptuar nga lojët e insekteve. Gjithë një bërtasi me nërveri i kur i shikojnë ato në për shtëpi, por në fakt, edhe pse ju mërzitën i për pranin e ti, mos e vrisni. Ajo është gravi qari do bishëm i një nga insekteve më të këqia me origin nga mesdeo shumë këmshat e shtëpis janë në gjyvetarët dhe tokës që i asim më shpesh në bodrume, të lagësht dhe në banjo. Dhe ndërsa disa për e tyre e kalojnë gjithjetën në shtëpi, të tjerët mund të gjenë edhe jetën e tyre i ashtë shtëpi së suhaj. A tje ata konsumojnë dëmtues të tjilë si larva dhe insektet e tjera toksore, me rimangat dhe isa temperatura e ullët i përze ato nga brenda shtëpi së vjeshtët. Edhepse, e mëriti do të thot 100 qindë këmbësh Ata ka në vetëm 30 këmë, pjesa e përpar me tyre shërbën për, injektimin e helmit në prej nature, por më se bëni me ratë. Këto këmë janë në shumë të dopta për të ndikuar në lëkurën e njeriut. Gjumëtyre dhe tjerë u lejojnë atyre të ecim në shpejtësit lartë dhe të ngrej në kurët dhe insekteve, këtë përdojë një taktik të quajtur losing. Po aqëm rreslënëse është të kura të balafajquan me kërcinime, Ato mund të vetë presin këmbët e tyre për të shkëputur nga gravicarët dhe për të larguar nga goja e atyre që mund t'i sulmoj. Në të vërtet, nuk duhet t'i shkelni ose t'i shikoni ato parasyve. Pasi si ato mund të duken të neverit shumë shpesh për ju, por ato janë një tregu e si sakt, se në shtëpinë t'uaj ka shumë insekte si domos rimanga dhe buburecat të ndryshëm, dhe prania e tyre mund tjetë për largimin e tyre përfundimtar nga shtëpia juaj. Kur bëhet fjala për insektet e tjera në shtëpi, kjo gjë do ju vi në ndihmë në pastrimin dhe largimin e tyre përfundimtar. fundim Andaj është e rëndësishme të dini se qëfar duhet të bëni në të raste për t'i larguar në përfundimisht nga shtëpia juaj të gjitha insektet e dëmshme përveç shumë këmë Ka disa metoda të shëndechme të cila do ju vinë në ndihme në largimin e këture insekteve. Në këtë video do ju prezentoj me disa produkte që nuk janë të dëmshme dhe që ka në rezultate të jetë efektive në largimin e insekteve dhe në ambjendet ku jetoni. Një prej këtyre metodave është edhe përdorimi mentes. Merë një disa gjithë mente i shtypni dhe i shpëndani në të gjitha dhomat. Arsueja është të sa ato do të pengojnë insekte të futën në shtëpinë të uaj. Gjithë të mentes mund të i vendosni edhe në dolap me disrobave, në këtë mënyrë do të keni një aromë të mirë dhe do jeni më të mbrojtur si pasoj e insekteve të ndryshme. Soda e bukës Ndryshe, mund tjetë se soda e bukës mund të vrasë edhe insekte që gjendën tashme në shtëpi në tuaj. Shpërndajri në shtëpi veçanërisht në cepa ose poshtë mobiljeve. Soda e bukës që si vret insektet duke i dehidratuar ato. Ekualipti, livando dhe rozmarina është një tjetër mënyrë për t'i larguar ato. Vajrat e këtyre bimëve janë zakonisht efektiv në bajtën larkë të insekteve. Ato mund të përdoren duke u kombinuar me disa pika nga tre vajrat respektiv në një ngot me uj, masën e idhën në një shishe spray dhe spërkas një vendin ku keni insekte. Një tjetër mënyrë mund tjetë edhe përdorimi vajtë të mentes. Insektet sidomos me rimangat nuk e durojnë do të aromën e vajtë të mentes. A i mund të përdoret për të mbajtur larkë në të njëjtën mënyrë edhe vajrat e mësipërë u thula, ashtu si vajrat edhe u thula mund të përzjej e me uj dhe të spërkatet në shtupi. Aroma ndoshta nuk mund tjetë e kënçme me gjitha të do të largohi shumë për insekteve në mënyrë të shpejt. E rëndësishme është që rezultate tjenë të mira, pas aplikimit të saj mund të alin i shtupinë të ajroset në mënyrë që të largohen të gjitha aromat e saj. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja ti bonit like dhe ta shpërndani dhe në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Spërkatjet kundër insekteve janë të dëmshme për njërzit dhe kafshë shtopiake, nërsa sulmet mund të zgjene edhe me metoda naturale. Lufta kundër buburecave në shtopi fillon me pastrimin e plot, sepse ato të reqin edhe nga grimësat e sheqire dhe të bukës që njitën shpesh në dysheme, sidomos në kuzhinë. Sheqeri, mjalti dhe gjërat e tjera të mbla ushqimore, gjithsesi i ruanin e në të mbyllur mirë, në mënyrë që të mos jenë një urë komunikimi me insektet e pranishme edhe në shtëpinë të uaj. Gjithashtu është edhe mjedi duhet të ruet në njëjë në të mbyllur në mënyrë që të mos ketë kontakte me ajrin, ose nuk mund të lijet i hapur. Në vëndet ku buburecat janë të praktiv, lini disa qese me qaj me ndrep zbuloni vendin për mes të cilës buburecat hyjnë në shtëpinë të uaj edhe i vendosni në to pengesat të cilat ato nuk do gudzonin t'i kalonin, pasi mund të kenë edhe dëmë të përreshme, pasi aroma e tyre i mban lartë. Në vëndën ku buburecat kanë fjëduar të dalin në shtëpinë të uaj, të regoni të kujdeshëm dhe i spërkasni ato me i lachet bimore, në mënyrë që ti largoni ato përfundimisht dhe mbi të gjitha, të mos dëmtoni shëndetin të uajtë, kafshëve shtëpjake ose edhe të fëmive të vegjëllë nëse keni në shtëpi. Gjithsesi është rëndësishme që të keni një higjenë më të mirë të shtëpis, në mënyrë që të mos lini shkas edhe formimit të buburetësave në shtëpi, e cilat janë një nga problemet kryesore në shfaqen e i sëmundjeve të ndryshme. Ishë një qafe gazetat e vjetra ose kutit ku imba një gjërat që nuk i përdorni, pasi ato mund të fshihin edhe mund të mbledhin shumë buburreca dhe mbi të gjitha mund të shkaktojnë edhe shumë sëmundje. Rjeti është të mbrojtja më e mirë kundër këtyre insekteve. Rjeti në dritar është jë zakonisht i dobishëm sepse parandalon hyrjen, jo vetëm të insekteve dhe por edhe të mizave dhe karkalecave dhe të tjerë, për ndryshe mund të eqen edhe me metodat të tjera. Mos i prek një brumbujt nuk ju bëjnë dëmë, brumbujt ushqien me frutat të kalbura edhe nuk bëjnë dëme, në disa vende janë edhe të mbrojtur, sepse numri tyre është duke o zvogulluar. Kapin me letër dhe gjuajnë ato jashtë në shtëpia. Bëni zgara për mushkonjat. Dëshironi të parandaloni që mushkonjat të mos mëzdisin dhe i sashioni një skenar në vënd të hapur. Idhë një për të djegur rozmarinën dhe sherebelën. Aroma e bimëve djek aromen dhe gjithashtu mund të bëje larkë edhe largimin e tyre. Piperin e nërgjiku të largon të gjithë dëmtuesit, përgjeni 30 mg vaj të piperit të mendrës në një litrë me ujtë distiluar, e derni në një në më spraj dhe së përkarni të gjitha si përfaqet e kuzhinës. Insektet mund të largohen ashtu edhe me dhun ose në mënyrat të ndryshme, duke e ilan ato edhe në mpranin e pesticideve. Insektet nuk mund të durojnë në dot aromën e livandës, e kualiptit dhe limonit, gjithashtu edhe të qajt karafilit e të tjera. Nëse në mbrëmje e lini dritaren të hapur dhe dritën e ndezur, do të hy në shtëpinë të uaj qindra dhe mira insekte. Zgjidhja është e sigurt që të bëni këtë hap pa e dëmtuar shtëpinë. Ndërsa më mirë është që të largoni edhe ujnë e ndenjë Ato në legendu të kenë vështirësi që të ushqie, dhe kështu mund të shkaktojnë edhe dëmtimet të përreshme. Moshkonjat më së shumë të janë aktive në mëngjes dhe në mërëmje, për dadhim nga mizat të cilat në atë ko janë të fjetura, dhe është me lehtë t'i godis një me mjetet kundër tyre. Më mirë është të të keni sa më pak në mënyrë që ta keni më të lehtë dhe pastrimin e tyre. Qimkat janë aktive gjatë natës, dërsa kafshimet e tyre duken si alergji puqras. Në vitet e fundit para qiten për në vendet të zhvilluara, është shumë e vështirë që ti ish një qafe për ndaj është më mirë që ti linje ekspertët që të bëjnë punën e tyre. Larja e robave në temperaturë të lartë është një mas parandaluese kundër këtyre insekteve dhe larvave të ndryshme. Numrat e merimangave të vogla që jetojnë në plura dhe reduktohen dhe do të largohen përfundimisht në të robat të uaj më shpesht dhe në temperaturat të larta për t'i pastruar më mirë. Pas ta digjonit këtë video dhe juftoja ti bënit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin t'uaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqit e tu.